Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizionit, jemi bashkë në këtë edicion informativ ju njohë me zhvillimet e ditës. Banorët e lagjes Pesmaj në njësinë numër 8 në Tiranë, mëngjesin e së premtes kanë depozituar një kallëzim penal në prokurorinë e posaçme, pasi kundërshtojnë shembjen e banesave të tyre, të cilat preken nga projekti i rindërtimit pas tërmetit si edhe rikualifikimit urban. Pas protestave të vazhdueshme, banorët janë drejtuar sot institucioneve të drejtësisë, ndërsa kërkojnë garanci në lidhje me marrjen e shtëpisë së tyre të re, me vend dhe datë të caktuar. Banorët e 5 maj ditën e sotme kanë bërë kallëzim në SPAK në lidhje me shembjet e banesave të tyre në kuadër të procesit të rindërtimit. Adriana Kalaja në një deklaratë për mediat ka bërë me dije se kanë bërë kallëzim penal ndaj Edi Ramës, Arben Ahmetaj, Elisa Spiropalit, Erion Veliajs, Gledis Nano dhe Artan Lames. Ajo thotë se kush është përfshirë në këtë afer duhet të nënshtrohet hetimit, ndërsa ka shtuar se rindërtimi nuk është në interes të qytetarëve. Kallëzimi penal sot pranë SPAK-ut është drejtuar kundër kryeministrit Edi Rama, zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, i cili mban edhe postin e ministrit të rindërtimit, ministres infrastrukturës Belinda Balluku, kryetarit bashkisë Tiranë Erion Veliaj, ministres së shtetit Elisa Spiropali, drejtorit të përgjithshëm të policisë Gledis Nano, drejtorit të policisë Tiranës, kryeinspektorit të policisë bashkiake, drejtuesit të IMT-s Tiranë dhe kryetarit të kadastrës Artan Lame. Sipas dokumentacionit që ne disponojmë dhe që depozituam sot pranë SPAK-ut, kemi konkluduar se kjo është një aferë e pastër korruptive, zyrtarët të cilët kemi kallëzuar, por kemi pretenduar pranë SPAK-ut edhe çdo person tjetër i pa identifikuar nga ne, që pas hetimit të SPAK-ut rezulton se ka gisht në këtë aferë korruptive dhe në këto vepra penale, ti nënshtrohet hetimit të SPAK-ut. Si pas nesh, e gjitha kjo ka filluar me VKM-n 78 të janarit të vitit 2020, VKM e cila ka në fokusin e saj rindërtimin për shkak të pasojave të tërmetit dhe gjatë rrugës gjërat kanë ndryshuar me ndikim shumë negativ në kurrisë të publikut dhe duke argumentuar për para SPAK-ut se së pari aty nuk ka ndërtime për efekt të rindërtimit për pasoj të tërmetit, kjo është shumë e rëndësishme, pasi asnjë nga banesat në zonën e 5 majit nuk është prekur nga tërmeti. Së dyti kemi argumentuar se ky projekt nuk është projekt për interes publik, pra nuk i nështrohet shpronësimit për interes publik, sepse një vepër publike është një vepër kur aksesohet nga i gjithë publiku dhe aty si pas provave që disponojmë, nuk ka gjë tjetër veç e ndërtimi i disa kullave për interesat të disa oligarkëve afër qeverisë, afër bashkisë Tiranë. Ndërsa banorët e zonës kanë treguar dhe prapa skenet e takimit me kryeministin Edi Rama dhe faktin që punojnë si të bashkisë e Tiranës e kanë marrë për të mirëqenë faktin se do të nënshkruanin kontratën e madje dhe kishë nisur lorat psikologjike me ta duke gënyrë se të tjerë ishin nënshkruar. Si pas tyre vetëm 5% i kanë firmosur kontratën, ndërsa po dje kryebashkiaku Erion Veliaj tha se vetëm 5-6% e banorëve të zonës së 5 majit preken nga procesi rindërtimit të rikualifikimit urban nuk e kanë nënshkruar kontratën me Bashkinë e Tiranës. Tani e tutjet zë shqiptar do të ketë mundësi që të lëviz në Gjermani me patentë shqiptare. Kjo pasi shteti Gjerman ka vendosur që të njohë lejen e drejtimit shqiptar. Lajmi është bërë i ditur nga kryeministri Edi Rama, i cili ka cilësuar si një lajm të mirë, por edhe një si konfirmim si pas ti për transformimin rrënjësor të sektorit.
Bundestagu Gjerman nuk ka dhënë të drejtën shqiptarve që të konvertojnë patentën e tyre pa pasur nevojë të bëjnë provime shtesë. Njoja e lejeve të drejtimit nga shteti Gjerman pritet të lehtësojë lëvizje me automjete të shqiptarve dhe kosovarve që jetojnë me rregulla në këtë shtet. Shtetasit shqiptar që jetojnë në Gjermani do të mund të drejtojnë automjetet e tyre në këtë shtet dhe me patentat që kanë marrë në vendin tonë. Kësaj pengese, e cila ka kushtuar shqiptarët prej shumë vitës, i ka dhënë fund Bundestagu me vendimin e tij për t'i dhënë dritë jeshile njohjes së patentave shqiptare nga autoritetet vendase. Vendimi pritet të hyjë në fuqi brenda 2 javëve. Të gjithë qytetarët shqiptar të cilët jetojnë në Gjermani dhe kanë një vendbanim të rregullt, do të kenë mundësi të konvertojnë këtë dokument pa provime teorik dhe praktik shtesë, siç ka qenë deri më tani. Sipas rregullores së re, patentat që janë lëshuar në Shqipëri pas datës 24 janar 2017 do të njihen më një herë, ndërsa për ato të cilat janë lëshuar para kësaj date, do të kalojnë fillimisht në filtrimin e autoriteteve gjermane. Ky proces ndërmjet dy vendeve ka nisur prej 5 vitesh, kur Shqipëria nëpërmjet ambasadës tonë kërkoi nga Gjermania njohje reciproke të lejeve të drejtimit. Të njëjtën lajm të mirë për njohjen e lejeve të drejtimit e kanë marrë dhe qytetarët e Kosovës, të cilët jetojnë në Gjermani. Më herët në një njoftim zyrtar, Ministria e Jashtme ka hartuar me një listë të shteteve që njohin patentën shqiptare. Lejet për drejtim automjeti të lëshuara nga autoritetet shqiptare aktualisht njihen në këto shtete: Belgjikë, Kroaci, Maqedoni e Veriut, Serbi, Malizi, Kosovë, Itali dhe së fundmi Gjermani. Kryetari i Partisë Demokratike Ulzim Basha u takua me homologun Memli Krasniqi, liderin e Partisë Demokratike të Kosovës në Selim Blo. Pas përfundimit të bisedimeve, krye demokrati tregoi se komunikua midis tyre për disa çështje si avancimi i dialogut Kosovë-Serbi, forcimi i institucioneve dhe luftës ndaj korrupsionit në të dyja vendet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pritet një takim kryetarin e Partisë Demokratike Memli Krasniqi në selinë e Partisë Demokratike. Në takim dan mendimet sa i takon domosdoshmërisë së forcimit të luftës kundër korrupsionit, institucioneve të pavarura dhe të gjitha këto në funksion të mirëqenies së qytetarëve, sepse armiku kryesor i mirëqenies së qytetarëve, si në Shqipëri, si në Kosovë, janë dhe mbeten institucionet e dobta dhe korrupsione. Dan po kështu mendimet tona se takon domosdoshmërisë së forcimit të luftës kundër korrupsionit, institucioneve të pavarura dhe të gjitha këto në funksion të mirëqenies së qytetarëve, sepse armiku kryesor i mirëqenies së qytetarëve si në Shqipëri si në Kosovë janë dhe mbeten institucionet e dobta dhe korrupsioni, ndaj lufta kundër tyre, qoftë nga pozitat e partive që ndajnë përgjegjësitë e qeverisjes dhe natyrisht kanë përgjegjësinë më të madhe, por dhe nga ata që kanë përgjegjësinë e opozitës, janë prioritete dhe janë shërbimi më i mirë që mund t'i bëjmë me vendeve tona dhe qytetarëve tanë. Nga ana tjetër, kreu i PDK-s Memli Krasniqi përsëriti po ashtu domosdoshmërinë për bashkëpunim ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Kosova dhe Shqipëria padyshim që kanë jashtëzakonisht shumë sfera të cilat ka nevojë që të intensifikojnë bashkëpunimin, që të rrisin koordinimin edhe institucional, dhe gjithmonë ka qenë dhe është shembull i mirë që pavarësisht se a jemi në qeveri apo në opozitë në vendet tona, ne bashkëpunimin Kosovë-Shqipëri, Shqipëri-Kosovë e kemi të padiskutueshëm dhe prioritet prioriteteve. Andaj gëzohem që edhe si dy udhëhecës të partive kryesore opozitare në Kosovë dhe Shqipëri e vlerësojmë që obligimet tona dhe përgjegjësitë tona për të thelluar këtë bashkëpunim ndërmjet shteteve tona janë detyra dhe përgjegjësi të përbashkëta. Krasniqi uron suksese në zgjedhjet e 5 marsit, por mbi të gjitha një proces të rregullt e të pranueshëm nga të gjithë. Jurova sukses në procesin zgjedhor që do ta keni tash së voni, duke uruar mbi të gjitha një proces të rregullt të pranueshëm për gjithëve që e vërtet e merr dhe e vendos në ball vullnetin e qytetarëve. Ne si Kosovë besoj kemi drejt të japim vetës pak të drejtë flasim për këtë çështje, sepse jemi të lumtur që si vend kemi arritur vërtet ta konsolidojmë procesin demokratik dhe atë elektoral.
Kryetaria e Komisionit për Interatorët Jorida Tabaku ka bërë me dije se do të ngrejnë një padi për institucionet që nuk janë përgjigjur shkresave për informacion këti komisione. Jorida Tabaku ka pasur dhe një debat të ashpër me deputetën Ermonina Felaj, e cila si pas saj është përfshirë në procedurën e koncesionit të Tiranës duke miratuar një prej fazave. Kryetaria e Komisionit Jorida Tabaku në mbledhjen e sotme në Komisionin Hetimor ka shqyrtuar dokumentacionin për incineratorin e Tiranës. Tabaku paralajmëroi padi për zyrtarët e lartë, pasi kanë refuzuar të përgjigjen Komisionit Hetimor. Duat njoftoj komisionin që sot 7 ditë mbasi janë nisur, 5 ditë pune, 7 ditë kalendarike, nuk kemi përgjigje. Do t'i kërkoj ekspertëve të komisionit dhe specialistëve të komisionit të ngrejmë një padi për këdo që nuk kthen përgjigje brenda kohës. Rruga e butë ka përfunduar në këtë komision, ju lutem për këdo që nuk ka kthyer përgjigje brenda ditës të bëjmë një padi për këto persona. Shumë e rëndësishme përgjigja e drejtorisë së tatimeve, theksoj. Një pjesë tjetër neve mund t'i kemi këtu edhe si dëshmitar në komision. Jorida Tabaku ka patur dhe një debat të ashpër me deputetën Ermonila Felaj, e cila si pas saj është i përfshirë në procedurën e koncesionit të Tiranës, duke miratuar një prej fazave. Tabaku tha se Felaj ka qenë e përfshirë në vendimarrjen për incineratorin e Tiranës në pozicionin si ministre e shtetit për parlamentin. Duhet mbaj përgjegjësi për para atyre që i kanë votuar. Nga ana e opozitës, ky ishte prezantimi, duhet i kërkoj, kush do të prezantoj nga ana majorancës? Do flisni me radhë, do flisni ju zonja Felaj? Duhet ju kujtoj konfliktin e interese, zonja Felaj keni qenë përfshirë në vendimarrjen për incineratorin e Tiranës, zonja Felaj ka qenë ministre e shtetit për parlamentin, zoti Lefter Kokaj ka dërguar një shkres zonjës Felaj për ta pyetur për procedurën koncesionare, zonja Felaj ka ngritur disa shqesime që në fakt janë shqesime drejta, kompania nuk është regjistruar në QKB, nuk ka procedur, nuk duhet miratuar bonus, si thot me vendim Këshilli Ministra, duhet ketë një studim fizibiliteti, nuk duhet ketë mbi vendosje me projektin e Gjajkës. Por pa pritur, shefja kabinetit të zonjës Felaj, zonja Rovena Voda, ka ndryshuar mendim dhe ka dhënë një përgjigje me email zotit Alqi Blako dhe i thotë që edhe zonja Felaj është okej për këtë procedurë koncesionare. Unë po tisha, jam ligjvënëse, nuk jam juriste, po tisha juriste nuk do kisha folur sepse ka një konflikt interesi. Prandaj e theksoj dhe njëherë, është shumë e rëndësishme, kolegë, është shumë e rëndësishme të mos t'i bëjmë avokati politike dhe juridike vjedhjes. Zonja Felaj ju pyes dhe njëherë, do të flisni? Vetëm pa çinqaf. Ka nevojë që të më bëni juve moral. Tash më tepër duke mos pasur as përmimin e juristit të kërkoni dhe të guxoni të kuptoni ligjin apo ta citoni ligjin. Megjithatë unë nuk do merrem me kulturën tuaj juridike, as kujtë nuk është fare kjo pjesë e shqetësimit tonë. Prokurorët belgë që mbërritën në Shqipëri ditën e djeshme kanë zhvilluar sot një takim me kreun e SPAK Arben Kraja. Takimi me drejtuesin e prokurorisë së posaçme vjen një ditë pas marrjes në pyetje të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u mor në pyetje për më shumë se 2 orë nga prokurorët belgë ku u pyetën për dosjen e Toyota Yaris. Pas takimit me kryetarin e prokurorisë së posaçme Arben Kraja, prokurorët belgë do të largohen nga Shqipëria. Për 3 ditësh, 7 zyrtar belgë, 4 prokurorë dhe 3 oficer të policisë ndodhen në vendin tonë për dosjen e 3.4 milion eurove në Toyota Yaris. Ata kanë mbërritur në Tiranë më tetë shkurt për llogaritë të hetimeve të përbashkëta me autoritetet shqiptare ndaj grupeve me aktivitet kriminal në trafikimin e lëndëve narkotike dhe pastrim parash. Mësohet se veprimet hetimore të tyre janë në kuadër të letër porosive të dërguara në Shqipëri. Një çështje që është diskutuar mes hetuesve të dy vendeve është dhe dosja e ashtu quajtur Toyota Yaris, që lidhet me shumën prej 3.4 milion eurosh që policia shqiptare gjeti dhe sekuestroni një makinë tip Toyota në qershor të 2018-s në portin e Durrësit. Shuma monetare e konsiderueshme u fut ilegalisht në Shqipëri, ndërkohë që prokuroria dyshon se bëhet fjalë për të ardhurat nga një aktivitet i paligjshëm në Belgjik. Për këtë çështje, gjykata e Tiranës dënoi Elvis Vladin si person i cili futi këto shuma në Shqipëri për akuzën e mos deklarimit të hollave në kufi me 1 vit e 6 muaj burg. Në të njëjtën dosje u dënuam edhe Agim Çeka për mbajtje pa leje me 2 vjet e 4 muaj. Katër të arrestuarit në Shqipëri
për këtë ngjarje kanë qenë Edi Lika, Klevi Lika, Agim Çeka dhe Alban Mollaj Meri, të cilët janë liruar nga akuzat. Për këtë rast kanë nisur hetimet edhe autoritetet belge, të cilat në vitin 2019 erdhën në Shqipëri dhe morën në pyetje dhe kreun opozitës Lulzim Basha, i cili kishte folur i parë në parlament për paratë të mbërritura në portën e Durrësit. Ende nuk dihet fati i këtij procesi në Belgjikë dhe nëse prokurorët do të kërkojnë të rimarrin në pyetje Bashën, si personin që denoncoi parë mbërritjen e tyre në Shqipëri gjatë një deklarate në parlament. Vite pas dënimit të parë për vrasjen e Azem Hajdari, gjykata e Tiranës shpalli sërish fajtor për këtë ngjarje Izet Haxhin. Togat e Zeza udhëruan 21 vjet heqjeje lirie ndaj të pandehurit në bashkëpunim për vrasjen e ish deputetit demokrat në shtator të vitit 1998. Izet Haxhia përfiton 4 vjet heqjeje lirie më pak se në dënimin e parë të dhënë ndaj tij në vitin 2002. Gjykata e Tiranës e dënoi për herë të dytë Izet Haxhin me 21 vjet në burg për pjesëmarrjen në vrasjen e ish deputetit demokrat Azem Hajdari më 12 shtator 1998. Në vendimin e shkurtuar të gjykatës thuhet se trupa gjykuese vendosi deklarimin fajtor të të pandehurit Izet Haxhia për kryerjen e veprës penale të vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim. Togat e Zeza urdhërojnë që vuajtja e dënimit për 21 vitesh burg duhet të kryhet në një burg të sigurisë së zakonshme. Izet Haxhia duket se do të përfitojë shkurtimin e kohës së qëndrimit në qeli në vazhdim, pasi në kohë në vuajtjes së dënimit, gjykata kërkon të llogaritet da fati qëndrimit të tij në arrest me burg, si dhe pjesa e kohës së privimit të lirisë duke vuajtur dënimin e parë. Ish trupëria e Sali Berishës Izet Haxhia u arrestua në Turqi në vitin 2006 për llogari të Interpol Tiranës, pasi ishte dënuar në mungesë për vrasjen e Azem Hajdarit. Në prill 2002 gjykata e Tiranës dha ndaj tij dënimin me 25 vjet heqje lirie, ndërkohë që edhe apeli la në fuqi këtë verdikt. Pas arrestimit në Turqi Izet Haxhia pretendoi se rrezikoi jeta nga kthimi në Shqipëri, por në maj të vitit 2018 me lejen e gjykatës së lartë të shtetit turk ajo ekstradua në Tiranë, ku gjykata pranoi kërkesën e tij për rihapjen e çështjes, ndërsa tre gjyqtarë të krimeve të rënda, Dimitër Lara, Nuren Dreni dhe Sokol Binaj, vendosën të anulonin dy vendimet që kishin dënuar Haxhin më parë. Pas kësaj faze të procesit në gjykatat shqiptare u zhvillua një maraton seancash ndaj Izet Haxhis, i cili në fund u shpallur sërish fajtor, duke përfituar një dënim 4 vjet më të ulët se i pari. Modeli i rritjes ekonomike të Shqipërisë ka nevojë për investime më të mëdha në aftësimin e kapitalit njerëzor, produktivitetin e firmave, qëndrueshmërinë si dhe financat publike, thuhet në memorandumin e ri ekonomik të Bankës Botërore për Shqipërinë. Rritja e ekonomisë shqiptare në të ardhmen ka nevojë për një model më të fortë dhe më të qëndrueshëm. Ky është qëndrimi i Bankës Botërore në raportin e fundit për rritjen ekonomike në Shqipëri. Sipas Bankës Botërore, modeli i rritjes ekonomike të Shqipërisë ka nevojë për investime më të mëdha në aftësimin e kapitalit njerëzor, produktivitetin e firmave, qëndrueshmërinë si dhe financat publike, thuhet në memorandumin e ri ekonomik të Bankës Botërore për Shqipërinë të publikuar sot. Shqipëria është prekur rënë nga goditjet ekonomike që pasuan tërmetin e vitit 2019. Po ashtu edhe pandeminë e COVID-19. Pas shqetësimit të situatës aktuale në sistemin shëndetësor, vendi do t'i duhet të rifokusohet në objektivat e tij ekonomike afatgjata, të cilat përfshin krijimin një modeli të fortë dhe të qëndrueshëm të rritjes, ekonomike për përmirësimin e standardeve të jetesës së qytetarëve, duke inkurajuar në këtë mënyrë njerëzit e kualifikuar dhe talentuar të qëndrojnë në Shqipëri. Ky raport ofron një analizë të freskët të sfidave të zhvillimit të Shqipërisë, një përmbledhje të procesit të zbatimit të reformave dhe rekomandimet kyçe të cilat mund ta ndihmojnë Shqipërinë në rrugën drejt një rikëmbje ekonomike të qëndrueshme, elastike dhe të gjithëpërfshirëse. Në rekomandimet tona ne jemi fokusuar gjithashtu tek veprimet që duhet të ndërmerren në mënyrë që shqiptarët të kenë një jetë të shëndetshme dhe produktive, dhe më shumë vende pune e punë më të mira, tha Emanuel Salianc, menaxher i zyrës së Bankës Botërore për Shqipërinë në prezantimin e raportit. Raporti diskuton katër fusha prioritare të zhvillimit për një ekonomi më të fortë, investimin në kapitalin njerëzor dhe përmirësimin e aftësive në punë. Me qëllim adresimin e hendikut të aftësive, Shqipëria do t'i duhet t'i orientojë fshinjet punëtor nga punët me kualifikim të ulët dhe të mesëm drejt atyre me kualifikim të lartë. Kjo kërkon përmirësimin e procesit të mësuarit, reformimin e sistemit universitar dhe zhvillimin e aftësive që përshtaten më mirë me nevojat e tregut të punës. Rritja e produktivitetit të firmave dhe krijimi mundësive për punë më të mira, PPB-ja për person të punësuar në Shqipëri do të rritej me 40% nëse bizneset shqiptare do të kishin të njëjtën nivel produktiviteti me atë të një firme mesatare në vendet e Ballkanit Perëndimor. Për të rritur produktivitetin e firmave shqiptare kërkohet përmirësimi i mjedisit të biznesit, forcimi i inovacionit dhe thellimi i procesit të integrimit të shqiptarëve në ekonominë globale.
Në raport thuhet sigurimi një modeli më të shëndrueshëm të rritjes ekonomike, mbi 70% e mbetjeve në Shqipëri nuk menaxhohet si duhet, ndërkohë që tërmetjet dhe përmbytjet shkaktojnë rreth 147 milion dollar dëmi çdo vit. Shqipëria duhet të krijojë një model ekonomik të ndërgjeshëm për mbrojtjen e mjedisit dhe më të fortë ndaj fatkeqësive natyrore. Forcimi i financave publike. Borxhi publik i Shqipërisë është shumë i lartë se mesatare e borxhit në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Për të garantuar qëndrueshmërinë e financave të vendit, është e nevojshme që normat e tatimit mbi të ardhurat personale të jenë më të drejta, të rriten të ardhurat nga TVSH-a dhe të riforcohet besueshmëria e politikës fiskale, veçanërisht nëpërmjet angazhimit të qëndrueshëm politik ndaj rregullave fiskale. Popullësia e Shqipërisë po plaket, sipas të dhënave të Instat, shkak për këtë është bërë paksimi në numrit të lindjeve dhe rritja e numrit të vdekjeve. Numri i lindjeve është ulur me 2.8% më pak se në vitin 2020 dhe vdekjet janë rritur me 10.8%. Popullësia shqiptare po shkon drejt plakjes. Kjo pasi vendi po përballet me paksimin e numrit të lindjeve dhe rritjen gjithnjë e më shumë të numrit të vdekjeve. Sipas të dhënave të publikuara nga Instat, përgjatë vitit 2021 ka pasur 2.8% lindje më pak krahasuar me një vit më parë, e ndërsa numri i personave që humbën jetën është rritur me 10.8% në raport me 2020-ën. Shkak për këtë ka qenë pandemia e COVID-19, duke theksuar se konsiderojnë të gjitha lindjet e vdekjet e banuesve në Shqipëri gjatë kësaj periudhe, duke mos marrë parasysh lindjet apo vdekjet e banuesve jashtë Shqipërisë. Në njoftimin e Instat thuhet se numri i lindjeve për tremjorin e 4/2021 është 6939, duke shënuar një rënje me 1% krahasuar me tremjorin e 4/2020-s. Gjatë vitit 2021 lindën 27284 foshnja, duke shënuar një rënje me 2.8% krahasuar me një vit më parë. Numri i vdekjeve për tremjorin e 4/2021 është 7830 duke shënuar një rënje prej 60.6% krahasuar me tremjorin e 4/2020. Gjatë vitit 2021 humbën jetën 30580 persona, duke shënuar një rritje me 10.8% krahasuar me një vit më parë. Shtesa natyrore e popullsisë në tremjorin e 4/2021 tregon se janë 898 vdekje, më shumë se sa lindje. Në vitin 2021 shtesa natyrore ishte 3296 vdekje, më shumë se sa lindje. Shqipëria është karakterizuar nga një shtesë natyrore pozitive ndër vite. Shtesa natyrore negative për vitin 2021 është ndikuar edhe nga situata e pandemisë të COVID-19. Gjithashtu gjatë vitit 2021 5 qarqe të vendit shënuan rritje të numrit të lindjeve në krahasim me vitin 2020, ndërsa 7 qarqet e tjera posuan rënje. Me numrin më të lartë të lindjeve është Tirana me 9473 lindje, ndërsa qarku me numrin më të ulët është Gjirokastra me 451 lindje. Ndërkohë sa i përket vdekjeve, vetëm një qark i vendit shënoi ulje të numrit të vdekjeve në krahasim me vitin 2020, ndërsa 11 qarqe të tjera shënuan rritje në krahasim me të njëjtën periudhë. Qarku me numër më të ulët të vdekjeve është Kuksi me 612 vdekje, ndërsa qarku me numër më të lartë është Tirana me 7831 vdekje. Shqipëria përmirësohet në indeksin e demokracisë. Sipas raportit të publikuar nga revista The Economist, Shqipëria renditet në vendin e 68 nga vendi i 71 që ishte një vit më parë. Për të dytin vit rallazi, Shqipëria është përmirësuar në indeksin e demokracisë që publikohet nga revista e njohur The Economist, duke renditur në vendin e 68 nga ai 71 që ishte një vit më parë. Për të dytin vit rallazi, Shqipëria është përmirësuar në indeksin e demokracisë që publikohet nga revista e njohur The Economist, duke renditur në vendin e 68 nga ai 71 që ishte një vit më parë. Vendi ynë renditet më mirë se Maqedonia e Veriut me 73 pikë, Mali i Zi 74 pikë, Bosnia e Hercegovina 95 pikë, ndërsa më mirë në rajon është Serbia në vendin e 63. Shqipëria në vitin 2021 hyri për herë të parë në grupin e dytë të vendeve të ashtuquajtura demokraci me probleme, ku zgjedhjet janë të lira dhe ka të drejta civile, por ka probleme si lëria medias apo ndrydhja opozitës dhe krizës. Vendi ynë është më dobët në kategorinë e pjesëmarrjes politike, që kishte një pikëzim prej 4.44 e njëjtë me vitin e kaluar. Më mirë, Shqipëria renditet në kategorinë e lirive civile me 7.06 pikë, ndonse ku tregues ka qenë rënje në dy vitet e fundit, e ndjekur nga procesi zgjedhor dhe pluralizmi me 7 pikë që ishte e njëjtë në vitin e kaluar, funksioni i qeverisë 6.43 pikë nga 5.36 që ishte në renditjen e vitit të kaluar, kultura politike 5.6 në rënje nga 6.25 që ishte në vitin e kaluar. Një shkallë të përgjithshme të vlerësimit nga 1 në 10 pikë, Serbia shënoi 6.36 pikë plus 0.14 pikë krahasuar me 2020-ën, e ndjekur nga Shqipëria me 6.11 pikë, ndërsa Maqedonia e Veriut plus
0.03 pik me 6.03 pik, Mali Zi plus 0.14 pik me 6.02 pik, ndërsa Bosnia-Hercegovina plus 0.25 pik dhe shënoi 5.04 pik. Ky e fundit është përmirësuar nga viti 2020, ku shënoi 4.84 pik. Vjoj me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vjen të mbeten të larta shifrat e infektimeve ditore nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se situata në 24 orët e fundit në vendin tonë është si vijon. Janë kryer 2948 testime, nga të cilët ka rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 531 qytetar në këto bashki: 220 në Tiranë, 30 në Fier, 26 në Sarandë, 25 në Berat, 22 në Shkodër, 19 në Vlorë, 18 në Gjirokastër, 18 në Durrës, 15 në Lushnjë, 13 në Elbasan, 11 në Kamës, nga 6 qytetar në Prenjas, Gramsh, Kuqoft, Elvin, nga 5 qytetar në Kavaj, Mallakastër, Poliçan, nga 4 qytetar në Peqin, Devot, Tepelen, Libohov, Himar, Kruj, nga 3 qytetar në Has, Lezhë, Shkurbin, Vor, Selenic, Maliaj, Korç, Pogradec, Sërik, nga 2 qytetar në Përmetro, Skovec, Bulqis, Rogozhin, Mirdit, Kukës, Fusharës, Vaudejës, nga 1 qytetar në Malsinë e Madhe, Puk, Shijak, Tibër, Patos, Kulcyr, Malis, Skrapar, Belsh. Ndërkohë janë 9829 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 123 pacientë, nga të cilët 17 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka 5 humbje jete me SARS-CoV-2 pozitiv, 2 qytetar nga Durrësi të moshave 59 dhe 71 vjeç, 1 qytetar nga Fieri 80 vjeç, 1 qytetar nga Lezhë 83 vjeç, 1 qytetar nga Vlora 87 vjeç. Ndërkohë janë shëruar 1333 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 254315 që nga fillimi i epidemisë. Vjojnë të mbetin të larta shifrat e infektimeve ditore në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, bën me dije se janë kryer 4285 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 770 qytetar. Gjithashtu janë shënuar edhe 2 viktima. Ndërkohë janë shëruar 1589 qytetar, duke çuar numrin e përgjithshëm të dëshëruarve në 202664. Në total numri rasteve aktive është 60028. Gjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 1319 doza të vaksinës kundër COVID-19. Që prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.798.910 doza të vaksinës, ndërsa 809.982 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Ndërkohë janë dhënë 92.117 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, mirë takofshim.